Libri që sfidoi kohën, sekreti i përjetësisë së Kuranit. Në një botë ku gjithçka ndryshon, ku qytetërime ngrihen dhe bien, ku libra shkruhen dhe harrohen, ekziston një libër që ka sfiduar kohën për më shumë se 14 shekuj. Një libër që nuk është thjesht lexuar, por është jetuar. Një libër që nuk është vetëm shkruar, por është ruajtur në zemrat e njerëzve. Ky është Kur'ani. Që nga momenti i shpalljes së tij në shkretëtirat e Arabisë, Kur'ani nuk ishte një libër i zakonshëm. Ai nuk erdhi si një tekst i shkruar në faqe, por si një shpallje e gjallë, e recituar, e dëgjuar dhe e memorizuar. Në një kohë kur shumica nuk dinin të shkruanin, ruajtja e dijes mbështetej te kujtesa, dhe pikërisht aty fillon një nga mrekullitë më të mëdha të Kuranit. Miliona njerëz, nga mosha më e vogël deri tek më e madhja, e kanë mësuar atë përmendësh, fjalë për fjalë, shkronjë për shkronjë. Fëmijët e vegjël, që ende nuk e kanë përfunduar shkollën fillore, janë në gjendje të recitojnë të gjithë librin pa gabim. Ky fenomen nuk ka precedent në historinë e njerëzimit. Asnjë libër tjetër nuk është ruajtur në këtë mënyrë, asnjë tekst tjetër nuk është mbartur kaq saktë përmes brezave. Dhe kjo nuk është rastësi, sepse vetë Kurani përmban një premtim hyjnor. Allahu thotë me një ton solemn: Ne e kemi shpallur përkujtimin, Kur'anin, dhe ne do ta ruajmë atë. Surja Hixhr 9. Ky premtim ka qenë i pandryshuar dhe i përmbushur për më shumë se 1400 vite. Por si ka mundur Kurani të rezistojë ndaj kohës, ndryshimeve, luftrave dhe transformimeve të mëdha historike? Përgjigja qëndron në mënyrën unike të ruajtjes së tij. Kurani nuk është ruajtur vetëm në libra, por në zemra. Çdo brez ka trashëguar këtë amanet tek brezi tjetër. Mësuesit ua kanë mësuar nxënësve, prindërit ua kanë mësuar fëmijëve dhe kështu zinxhiri nuk është ndërprerë kurrë. Dhe nëse çdo kopje fizike e Kuranit do të zhdukej sot, ai mund të rikthehej i plotë vetëm nga kujtesa e njerëzve. Ky është një realitet i jashtëzakonshëm. Por Kurani nuk është vetëm një libër për t'u memorizuar. Ai është një libër për t'u ndjerë. Recitimi i tij ka një bukuri të veçantë, një melodi që prek zemrën edhe të atij që nuk e kupton gjuhën arabe. Zëri i një recituesi që lexon me përkushtim dhe ndjeshmëri mund të sjellë qetësi, reflektim dhe madje lot. Ky nuk është thjesht lexim, ky është një përjetim shpirtëror. Rregullat e recitimit, të njohura si texhvid, nuk janë krijuar rastësisht. Ato ruajnë mënyrën origjinale të shpalljes, duke.